Ndryshe nga çdo vit tjetër, ky sezon veror turistik do të zgjas më tepër e me një agjend të ngjeshur aktivitetesh sportive e kulturore. Këshilltarja për turizmin dhe aktivitetet kulturore në Bashkinë e Vlorës, Iliana Paparizo, u ndal në detaje për të sqaruar se çfarë do të prekin nga afër këtë vit në Vlorë, pushues nga vendi i huaj. Fluturime në ajër dhe kampionati botëror i aeronautikës do të sjellin ndërtimin e një kampi në Shashic, ndërsa më shumë se 500 të huaj do të jenë miqt e qytetit gjatë këtij kompeticioni që pritet të zgjas për 10 ditë me radhë. Në nxurmën dhe kërcitjen e motorave Harley, Stilwings Vlora do të kremtoj 8 vjetorin, ku në sheshin e skelës do të ofrojnë një shfaqje ku roku do të përcillet nën kolonën zanore të grupit NA. Kash menduar që duke marrë shkas dhe nga kampionati botëror i fluturimeve, kampionati 9 botëror, që do të zhvillohet për herë të parë në Shqipëri dhe për më tepër në Vlorë, agenda të jetë shumë e gjatë, pra mos jetë më vetëm një ditë, po të jenë disa ditë. Do të fillojnë nga data 5 dhe do të kemi aktivitetet deri në datën 14. Aktivitetet do të jenë të shtrira në 4 pika të ndryshme. Ajo që është risi si vjet është që në lart në Shashic do të ketë camping, do të ketë aktivitete ku gjithë pilotët që bëjnë paragliding, sportin më të ri dhe aventurën më të re që ndodh në qytetin e Vlorës, do kenë mundësi që jo vetëm të shijojnë Vlorën me fluturime, por të bëjnë barbecue dhe të shijojnë çdo gjë që jep qyteti Vlorës. Pjesa më e bukur, siç është edhe risia më e re në qytetin e Vlorës, që është sheshi në Lungomare, do të jetë si pika kryesore të gjitha aktiviteteve. Pasi bashkia po organizon një panajir në këtë pikë që do të jetë i hapur nga data 5 deri në datën 14, ku janë të ftuar të gjithë bizneset vlonjat për të bërë promocion të Vlorës, duke qenë pjesë nga kulinaria, nga hoteleria dhe patjetër kemi menduar që të jetë një pjesë edhe guida turistike, sepse kemi rastin që në Vlorë do kemi më shumë se 1500 turistë. Dhe kështu që kemi mundësi që t'i tregojmë turistëve që ne nuk ofrojmë vetëm turizëm bregdetar, por kemi turizëm malor, kemi dhe turizëm të ndryshëm, turizëm kulturor, kështu që ne duhet të shpalosim të gjitha këto, sepse Vlora i ka të gjitha kapacitetet dhe gjitha mundësitë për të pasur të gjithë llojet e turizmit. Por Vlora e kësaj here do të shfaq veçantinë edhe nëpërmjet shijes së ushqimit tradicional, mishit të tragjasit e dukatit, por edhe peshkun e gjirit të Vlorës e produkte të tjera detare në një mishel shijesh që ndërthurin të vjetrën e të ren. Gjitha mbas ditet do jenë mbushura me aktivitete kulturore, ku do jenë të ftuar DJ të huaj, këngëtar, aktivitete për fëmi. Pjesën e paradites e kemi menduar në mënyrë të tillë që, si që e thash dhe pak më parë, në pjesën e panajirit, do bëjmë shumë promo për Vlorën dhe me qënë se si vjetë është edhe risi hapja ishullit të Sezonit, do donim që gjithë këto turist ti qonim aty dhe ti të njihnin më shumë rreth Vlorës. Shija Ndryshe është edhe turizmi malor, pasi ka filluar shumë dhe të shumë ndjekin pjesën e Llogaras ose për të ngjitur në malin e Çikës, kanë qënë kërkesa të shumëta, gjithashtu pjesa e kulinarisë, mishi pjekur, disa nga të ftuarit që kanë ardhur tani pëlqenin shumë mishin e pjekur. Në një intervistë që kisha me të thënë që na pëlqen shumë mishi i pjekur në radhim. Është ajo pjesë tjetër për turizmin kulturor, të cilët janë të interesuar për të vizituar Shishin e Flamurit, për të shkuar në Kalan e Kaninës. Bile nga një informacion që kam, Eliza Dushku, është edhe imazhi i kampionatit botëror, dëshiron që të rilart në Kanin. Ajo do të rilart në Kanin. Zonat do të jetë zona e Skelës, ku do të jetë festivali Aulona Folk. Do jetë zona e Lungomares, ku do jemi të përshëndruar më shumë me gjithë aktivitetet, dhe panajirin sigurisht, do jetë zona tek plazhi i ri, dhe zona më e re atraktive do jetë lart në Shashic. Por lajmi më i mirë që ka dhënë Paparizo nga studia e Euro Clock, ka qenë përfundimi i të gjitha punimeve në infrastrukturë, veçanërisht në zonën bregdetare. Lungomare, që është edhe pjesa më e bukur, ku do zhvillojnë gjithë aktivitetet, është drejt përfundimit, që ju ftoj që gjithve që t'jeni pjesë e këtyre aktiviteteve, sepse infrastruktura është më e mirë se kur. Sot po punohet në pjesën e fundit të Lungomares, për t'i dhënë atë pjesën finale, për të qenë gjithçka gati.